punën me fshatin apo me tokën, unë nuk kam patur ndonjëherë. Kemi patur aksionet dhe zboret. Nuk do të kem vetëm një person që mua do të më marrë malli. Kam besën e vogël, është dhe bashkëshorti, është gjëja më e shtrenjtë për mua. Ta provoj edhe një herë ai të ri pa gruan shtëpi, ta din këto meshku.